Në studion ton, erdi një djalë, ishte 35-36 vjeç. Të shkon mendja, pse kemi ardhur? Pak. Doni të shikoni si duket sot, a i djallë, je kurioze? Nëse ju në gjanë, nëse... Që dinë, që më panë në shkretë, edhe për opinionit... Ja, të trikoj, se kam... E kam shumë vështërsi. Ky është? Sa grima kam lënë. Si? Kam lënë sa grima, ka ndryshu. Po sigurisht që ka ndryshu. Është 35 vjetë sot. Një di. Si me ndoni që nëse fëmijët tuaj më theke dy djemë po, dhe po, një vajzë? Po. Si me ndoni nëse djemë dhe vajzë? Ato se di nëse që... Dakord jam, po me ndoni që do mërzitën me ju? Po do mërzitën, pa tjetë. Me ndoni që nuk do t'a pranojnë? O, mund t'a pranojnë, po mu së më shikën si njeri ma. Dëshiron t'a takosh djalin? Po që ishte t'a takoj unë, mos me, unë përshemë mos me ditë kush. Të të mitë. Doj që t'a takosh, po mos t'a marrin vesh fëmit? Fëmija, pra, ha, së se di... Por doj që t'a takosh? Po, o duon, da, gjë normal. Unë dëshirë në kam, po thashtë e ti një konë allë atje, unë jam domër ka prinja, ka familja, ka në gjithë shëshnija. E rast e dasmës, e rast e shtëmë. Por vashqisë më kanë përkërah këta kënjë. Po do t'i thuash? Nuk di zhërë këzgjë, në më më keni të zonë.